Kemi ndjekur kështu këngën Duje të Albina dhe familjes Kelmendi. Në fakt edhe sa më shumë kalojnë ditët, aq më shumë shtohen edhe emocionet, për thënë vërtetën, ku në 13 maj do të kemi mundësi të ndjekim Eurovisionin në Liverpool të Anglisë. Sigurisht Shqipëria do të jetë një nga 37 shtetet që do të marrë pjesë. Do diskutojmë gjatë mbi këtë temë ditën e sotme, do të kemi mundësi të diskutojmë me një dhe të vetmin Andri Xhau, askush se ai nuk e njeh Eurovisionin, moderator dhe gazetar. Mirëmëngjes Andri. Mirëmëngjes, mirësi u gjej, edhe sa herë që vin studio dhe që un vin orën 8:20 për të qenë program dhe kur them që edhe mendoj që keni nisur 106 dhe sa herë duhet jeni zgjuar, kështu që jeni heronj edhe për gëzimin për punën e mirë pas asaj që shihet në ekran. Se ne shohim në ekran që emisioni shkon shumë mirë, por ajo pjesa mbrapa shikuesit me siguri nuk e din edhe që do shumë mund dhe sakrificë. Pra, dita e sotme përveç shiut ka edhe të mirat e veta. Ja, kemi kështu fjalë të ëmbla. Faleminderit. Faleminderit. Tani ne sa herë që vjen Eurovisioni shtohet interesi ethet, secili nga ne fillon të absorbon atë këngën përfaqësuese të Shqipërisë, po as në procesin tjetër të asaj çfarë po themi përmbyllë edhe Eurovisioni, janë turet që nisin të kryhen një muaj përpara datës finale. Si po i shkon turi i gjatë muajit prill Albinës dhe familjes Kelmendi? Ky është një muaj shumë i bukur për hir të vërtetës, sepse është pikërisht turi që shijon Eurovisionin, pa ardhur ai moment i garës që ka emocione të tjera pastaj. Turi po shkon shumë mirë në këtë moment që flasim me gjas. Albina duhet të jetë në avion për të shkuar në Amsterdam, sepse nesër mbrëmë është koncerti i Amsterdamit, ka patur dy më përpara në Tel Aviv edhe në Varshavë, ndërkohë që ka mbetur Amsterdami dhe Londra, sa i takon tureve. Më pas, në fund të muajit prill, nisen për në Liverpool, për në Eurovision. Ka shkuar shumë mirë, të them të drejtën, se unë duaj që t'jem i sinqert, nuk e prisja që do t'kishte këtë reagim, duke qenë se kënga është me ritme shqiptare dhe nuk e dija se sa do t'a kuptonte, për shumbull, po them një izraelit, ose sa do t'a kuptonte një spanjol këtë lloj kënge. Por të gjitha kanë kënduar, po shihja që në Izrael kishin printuar gjithë tekstet, edhe ndërkohë që këndonte Albina dhe familja Kelmendi, të gjithë kishin tekstin përpara dhe këndonin. Edhe më përpara e kishin mësuar, lexonin tekstin që t'ishin përgatitur për performancën e Albinës. Edhe na surprizoi, më surprizoi për fat. Po. Edhe në Varshavë njëta gjë, të gjithë këndonin. Ka ndodhur më herët kjo gjë me tekstin shqiptar? Nuk para ka ndodhur. Me Ronele Hayatin vjet, dakord, ajo ishte një këngë tipike për klub edhe të gjithë, edhe nëse nuk dinin pjesën shqiptare, do dinin pak ato fjalët anglisht ose spanjisht që Ronele e kishte në këngë, po 100% këngë shqiptare që të këndohet unisons, s'kishte ndodhur. Dhe në fakt përveç tekstit edhe melodisë, sigurisht që publiku do të përballet me një performancë edhe nga ana, le të themi kështu, skenike. Nuk është një këngëtare vetëm, sigurisht është përfaqësuese me familjen e saj, shtuar këtu dhe balerinët edhe ritmet, le të themi, të këngës, notat e bukura që Albina kap, kam përshtypjen që edhe në performancën në total do të vlerësohet mirë. Unë besoj po, gjetje dhe veçanta është që është një familje e tërë në skenë që nuk para ka ndodhur për Shqipërinë, jo, po edhe për shtetet e tjera nuk para ka ndodhur. Kanë qenë familje, por mund kanë qenë motra dhe vëllezër, po jo bashkë me maman, baban e tjera me radhë. Kështu që pritet të jetë kjo një nga veçantat. Sigurisht që nuk do të ketë shumë vend për balerinë, sa Eurovisioni ka një limit që duhen vetëm 6 veta në skenë, kështu që familja janë 6 antar. Do kërcej pas, do kërcej, nuk e di se çfarë ka menduar Sasha Jean-Baptiste Suedezia. Pra këtë në qarë pak, se shumë interesante, përfshirja e saj, Sasha ka kontribuar në disa këngë të cilat kanë qenë fituese të Eurovisionit. Ka bërë këngën e performancën e këngës së Lorin, që është pallur fituese vjet, ka bërë John Stiers, par vjet më sakt, ka bërë dhe Angela Peristerin para dy viteve. Pra Angela ishte e para që çeli rrugën, po themi, me një kreatore, po nuk e di si mund ta themi Shqip Creative Director, që kuron pikërisht performancën. Dhe këtë vit ka marrë përsipër Shqipërinë, midis të tjerave dhe Suedinë dhe Zvicrën në Eurovision. Jam shumë kurioz, Albina është treguar shumë hermetike në këtë pjesë, sepse nuk do të tregoj shumë detaje nga performanca, por kam përshtypjen do ketë një gjetje që do ketë
lidhje me tematikën, me që se flitet për familjen, për dashurin për familjen, për të mos e lënë familjen. Jam kurios, Andri, për post performantës dhe realizimit saj, sigurisht i paralel me këtë janë zhvilluar dhe sondaje. Deri tani, nga ato që flitet, nga komentet ndoshta në YouTube, apo në për këto forumet ku komentohet shumë Eurovizioni, si është rënditur Shqipëria? Ka një gjë me forumet edhe me sondajet edhe me pollet, për arsye se na kanë renditur, ka patur raste shumë lartë, për shumë me Ronele ne ishim ku do top 5 dhe me Ronele ne nuk kaluam finale. Pa. Kemi patur raste për shumë edhe me Jonida Maliqin, po Jonida shkojnë finale dhe pati një prezentim shumë të mirë. Ka patur raste që kemi qënë shumë ullet dhe kemi dalë lartë, Ronan Ishliu për shumë, apo Eugen Bushpepa. Ka patur raste që kemi qenë shumë lartë dhe kemi dalë më poshtë në pozicion. Unë nuk dua ti shoh dhe aq më tepër nëse do të më jepi mundësia përmes këtij transmetimi ti thoja dhe Albinës edhe familjes saj që të mos i vënë re këto klasifikime sepse ndikohen si për mirë që fryesh pak e si për keq që dekurajohesh. E mira është mos më i pa, nuk është se jemi shumë mirë me thënë drejtë në për renditje, por kjo nuk do të thotë asgjë sepse skena është ajo që të nxjerr zbuluar. Un kam shumë këngë të preferuara që kur i dëgjova në tur në Spanjë, në Madrid, ishin të merr sepse nuk e mbronin dot këngën. Ndërsa Albina është bish në të kënduar live, kështu që besoj do të ketë impakt. Tani Andrej, ka edhe diçka përpos këtyre sondazheve, po themi, gjithnjë Eurovisioni në gjitha në, po themi, kompeticionet mbajtjet e këtij aktiviteti ka treguar se mund të jetë një strategji edhe gjeopolitike dhe mënyra se si votohen këngët, fituesit, pikët maksimale etjere etjere. Ose më sakt duke i referuar edhe Ukrainës që fitoi në një moment shumë kritik të saj ende vazhdon lufta atje. Mund të themi që performanca e Albinës dhe familjes së saj është gjithë përfshirëse për gjithë popullin shqiptar, duke përfshirë Kosovën, Shqipërinë etj etj dhe mund të ketë një impakt akoma dhe më pozitiv në këtë Eurovision? Përpara se të shkoj tek ky detaj që është shumë interesant, unë do ta bëj me pak humor një meme që ka qarkulluar në TikTok apo në rrjetet sociale. Vjet për shembull performanca e Ronelës, duke qenë shumë e guximshme, thanë që Ronela s'duhet i bënte ato veprime sepse duhet festivali është një kompeticion familjar. Dhe këtë vit nxorën donit një performancë familjare, urdhëroni një familje të tërë nga Shqipëria në Eurovision. Shumë e bukur është, kam parë. Është një meme fantastike. Besoj se po, besoj se po. Eurovisioni gjithmonë shoqërohet nga këto polemikat e gjeopolitikës. Për shembull, këtë vit thuaj duhet shkoj patjetër në një nga vendet nordike, për aq kohë sa Suedia dhe Finlanda për shembull hyn në NATO. Pa. Dhe diçka do ndodhi, mund ta fitojë një nga këto shtete. Edhe mund të përkojë se Suedia është shumë fort këtë vit në Eurovision dhe mund të fitojë. Edhe mund ta lidhin me këtë. Unë besoj që mesazhi që përcjellim më shumë universal, është fantastik. Fakti që shkon një artiste dhe një familje nga Kosova e bën akoma dhe më të rëndësishëm dhe më me pesh këtë prezantim. Megjithatë, Andri, përpos se si do të dalë Shqipëria, ajo sigurisht nuk është në dorën tonë, është në dorën atyre që votojnë. Ajo që kemi në dorë është bëjmë mirë punën tonë. Dhe me sa kemi parë, je shumë i veçantë, le të themi, në komentin që bën edhe në dhënien e pikëve, sigurisht mbetet një punë e gjatë gjatë gjithë vitit në fakt për të arritur në atë konkluzion. Kështu që do të donim të na zbulojë në një sekret nga puna jote për sa i përket natës Eurovision. Është një punë që nis shumë herët, sepse un për shembull po dëgjoja tani se si lexohen emrat e këngëtarëve dhe si thuhen titujt e këngëve kur janë jo në anglisht, sepse duaj që të jemi sakt në prononcimin e tyre. Kështu që ka shumë punë që nis që tani. Un ndjek pak edhe këto turet nëpër Shqipëri, sigurisht edhe nëpër vendet të tjera të Europës, ku përpiqem që gjithmonë të marr atë informacionin e dur që do të më shërbej për komentin. Tani, unë kam përpiqur që do të duhet edhe një facale. Më duhet se duhet ta themi këtë që unë kam ardhur me një vrap të papar, kështu që më duhet. Faleminderit shumë, kjo ishte shumë e thjeshtë. Sepse aq më tepër kur kemi parasysh edhe përgjegjësia për Eurovisionin për ta bërë sa më mirë është po kaq e madhe dhe shpesh edhe djersh nga sikleti. Unë s'kam djersh kur jap pikët për shembull. Nuk të dridhet ai. Nuk më dridhet që mbetemi pak tani se unë gjithmonë kam qenë shumë kurioz. Pikët ti i jep vet apo i jep dikush tjetër? Jep juria, është një juri që vendos, është një juri profesionistësh që bëhen bashkë për të votuar, edhe unë marë barën më të vështirë, që marë ose komplimentat ose mallkimet, kur japim për shumë këdi unë Italisë, ose ndonjë shtet tjetër që nuk janë, për shumë, që nuk janë brenda parashikimeve të audiencës, është një juri që vendos, me qënë sejmi këtu duat jap një detaj shumë vogël, se këtë vit ka ndryshuar votimi, mënyra e votimit, për arsye se nëse deri vitin e kaluar gjysma e votave
ishte nga juria e profesionistëve dhe gjysma nga publiku, këtë vit në gjysmë finale voton vetëm publiku. Juria është lënë vetëm për finale të votoj, kështu që kjo është një nga ndryshimet se duan që t'i japin ndoshta pak më shumë peshë publikut, nuk e di si do ndikoj kjo tek ne. E, këtu tani, këtë nuk e di. Këtë nuk e di, po. Këtë nuk e di se si do të ndikojë. Nëse referohemi Eurovisionit të vitit kaluar, jemi surprizuar që kemi marrë pikë nga një shtet vend që se kemi pritur. Po, se kemi pritur edhe në një farë kuptimi nuk bënte një farë lidhje logjike. Let mos ketë lidhje vetëm të japim pikë. A merren vetë shtetet me njëra tjetër në këtë rast apo është e gjitha kështu në heshtje, por është në heshtje, është në heshtje, është në heshtje gjithmonë, madje vitin e kaluar u aluduar që mund të ishte marrëveshje midis shteteve dhe që u penalizuan, u zerruan pikët e shteteve dhe këtë vit rregulloria është akoma më e fortë, nëse do të kuptohet që ka një votim të tillë në marrëveshje mes shteteve, do të zerrohen pikët e jurive në mënyrë që të mos ndikojë. Bukur. Mirë, ne të falenderojmë shumë që të kishim në studio. Sigurisht do të jesh sërish i mirëpritur se kemi ende për të folur. Kur bëjmë gjërat edhe më konkrete, edhe pa djersitje. Shumë faleminderit. Pa turje.